Policia e Tiranës ka arrestuar 2 persona pasi furnizoi grupe kriminale me armë zjarri. Policia ka finalizuar operacionin policor të koduar Silent. Në kuadër të operacionit u arrestuan në flagrancë teksa lëviznin me automjete në aksin rrugor Qafka Sharinas, Arber Hasa, 19 vjeç dhe Oldi Peca, 20 vjeç, të 2 banues në Vorë. Atyre ju gjetën 4 armë zjarri pistoleta, të cilët nga hetimet dyshohet se do të ushiteshin grupeve kriminale pas modifikimit me silenciator. Në momentin e arrestimit, në automjet u gjetë dhe një mjet prerës, thik. Armët dyshohet se merreshin nga Kosova, ndërsa 2 të rinj dyshohet se kanë trafikuar armë dhe herë të tjera. Deri tani, nuk rezulton të kenë lidhje me persona të tjerë të arrestuar më herët për trafik armësh Kosovë-Shqipëri. Megjithatë, hetimet në vijim nga antitrafiku i Tiranës pritet të hedhin dritë për më shumë detaje. Gjithashtu, u krye kontroll në banesën e shokut të të arrestuarve, një shtetasi 49 vjeçar, kur në këtë ambient u gjetën një dorezë metalike dhe një shkop gome. Për posedim të kundërligjshëm të këtyre sendeve, nisi procedimi në gjendje të lirë për këtë shtetas për veprën penale, prodhimi, mbajtja, blerja dhe shitja pa leje armëve të ftohta, njoftoi policia. Materialet procedurale u referuan prokurisë së Tiranës për veprime të mëtejshme.